Ne besojmë që urat midis Kosovës dhe mërgatës ndërtohen me politika. E këto politika janë politika publike, janë politika ekonomike, sociale e kulturore. Dhe këtu nevojitet kontributi juaj, i cili asnjëherë nuk ka qenë i matshëm, por njëkohësisht çdo herë i padiskutueshëm. E profesionalizmi juaj është pikërisht pasuri publike që duhet të jetë pjesë përbërëse e këtyre politikave publike. Biznesi, teknologjia, mjekësia, drejtësia, arti e sporti, aty ku jeni, Kosova është me ju. Sepse diaspora nuk është rezervë emocionale, është forcë zhvillimi. E Qeveria e Kosovës, Qeveria juaj e sheh mërgatën si partner e kurrsesi si spektator. Ju faleminderit! Ju faleminderit për gjithçka që bëni! Pjesa dërrmuese e kësaj që bëni, pa dyshim që nuk njihet e nuk dihet sa duhet, prandaj ju jeni ata heronjtë e heshtur të paqes që lartësoni edhe shtetin e Kosovës, edhe kombin shqiptar mbarë.